Bindja Demokratike ka prezentuar së fundmi kandidatët për deputet të zgjedhjeve të 25 prill për qarkun e Durrësit. Në një intervistë për Adrianet, Valbona Sakollari, e cila më herët ka garuar për kryebashkiake, tregon vështirësi në marrjen e këtij vendimi dhe jo vetëm. Duke vlerësuar faktin që ky subjekt politik ka zgjedhur të hyjë në këto zgjedhje me lista të hapura, kandidati i Bindjes Demokratike e vë theksin te problematikat që do të sjellë kjo fushatë zgjedhore, pa e humbur optimizmin dhe shpresën që bashkëqytetarët do t'i japin besimin, i cili për zonjën Sakollari është përgjegjësi dhe përkushtim. Ju keni zgjedhur që të garoni në zgjedhjet e 25 prillit si pjesë i kandidate për deputete për Bindjen Demokratike. Sa i vështirë ka qenë ky vendim? Jam sinqert, vendimi nuk ka qenë i lehtë, kam qenë shumë e dyzuar me veten sepse është një situatë shumë e vështirë, është një situatë politike e krijuar në një formë të tillë që mbyt çdo zë ndryshe, çdo opinion të lirë. Që kështu përballja me këtë lloj sistemi oligarkik politik të krijuar më ka dhënë vështirësi. Megjithatë, në analizën dhe në reflektimin tim mendova që është rrugtimi më koherent me vetveten dhe me njerëzit që kanë besuar tek unë në momentin e parë të dalësimit politike. Pra ishte një detyrë moral me veten dhe me ata njerëz që shohin tek unë gjashmëri me mendimet e tyre. A ka ndikuar në vendimin tuaj fakti që ju keni qenë pjesë e garës edhe për kryebashkiake në vitin 2019? Patjetër që ka ndikuar, ajo ka qenë momenti i parë i përfshirësime konkrete në vetë parë në politikë, dhe kur tash është një rrugtim koherent, një qëndrim stabil i opinionit tim të atij momenti për të qenë kundër këtij sistemi oligarkik që është krijuar në Shqipëri dhe për të kontribuar vetë tani ndoshta në një stad akoma më të rëndësishëm për të përfaqësuar në vendin e Shqipërisë njerëz të ngjashëm me veten time. Bindja Demokratike është një parti që ka deklaruar se do të garojë me lista të hapura. Çfarë do thotë kjo për ta shpjeguar me fjalë të thjeshta për publikun? Listat e hapura u përdorën si propagandë në fillimet e veta. Njerëzit shqiptarët kanë vite që i presin listat e hapura, kushtetuta i miratoi, por këto lista nuk i përshtateshin asnjë prej forcave apo bigve në pushtet dhe për këtë arsye e aneksuan dhe me një marrëveshje të mëvonshme e nxorën jashtë funksionit. Për Bindjen Demokratike listat e hapura do të thotë që çdo individ ka shanse të barabarta. Ai kandidat që fiton më tepër vota automatikisht do të jetë përfaqësues në kuvendin e Shqipërisë, në qoftë se arrim të realizojmë mandatin e deputetit. Pra, tek ne nuk është e rëndësishme renditja, sepse për arsye logjistike duhet japim një renditje, por nuk fitoni para listës siç ndodh tek partitë e tjera. Renditja është formale, fiton kandidati që realisht mbledh më shumë vota, dhe kjo është transparenca më e madhe dhe më e plotë që mund të bëjë zgjedhësve. Ndryshe nga ne, të gjithë partitë e tjera kanë frikë të prezantojnë kandidatët e tyre. Pra kryeministri del dhe mbron njerëzit që kanë dhënë kontribute në parti, thotë duhet patjetër tu siguroj një vend sigurt. Do të thotë që këta njerëz kanë dhënë kontribute në parti, por nuk kanë vlera sipas kryeministrit për prezantuar elektoratin, përderisa kanë frikë se do t'i votojnë apo s'do t'i votojnë. Megjithatë, ne flasim nga njëra anë për votimin, pra për votën që i japin ata që besojnë tek çdo kandidat, dhe nga ana tjetër për numërimin. Si do ta përballoj këtë pjesë Bindja Demokratike për sa kohë nuk do të ketë komisioner? Është një nga problemet më denigruese të sistemit ton elektoral. Pra, dihet se si manipulohet numërimi i votave, këtë radhë besoj që do jetë akoma më e fortë lufta për çdo vot, për çdo vot të vetme. Ne besojmë fort që duhet të arrijmë avash-avash gradualisht një sistem ku votën e mbron ligji, nuk duhet ta mbrojnë militantët e partive. Dhe madje një nga propozimet e para në zgjedhjet lokale të para dy viteve ka qenë jo përfshirja e partive në numërimin e votave, por e shoqërisë civile, sepse realisht besojmë që një intelektual, një mësues, një avokat, një njeri që ka punuar gjithë jetën dhe ka mbajtur me dinjitet familjen e vet, është shumë pak i manipulueshëm se sa një militant i partisë që shet tek ajo vot të ardhmen e vet. Nuk besoj se njerëzit të zgjedhin ta bëjnë, por kemi arritur një sistem që i kërcënojmë individët tek paga,
tek rroga, që për shumicën e popullsisë është e ardhur a bazë, do të thotë që i kërcënojmë me butën e gojës. Kjo është shumë e shëmtuar. A do realizohet përmirësimi i numrimit të votave si vjet, në zgjedhjet e si vjetme? Nuk jam idealiste, nuk jam patetike, e shoh shumë të vështirë, por besoj që nëse njerëzit do dalin masivisht për të votuar, apo do të shtohet numri i personave që zgjedhin të ndryshmin, në këtë rast unë i shoh tërë partitë e reja për bindjen veçanërisht, në këtë muri do jetë dhe më e vështirë ndoshta për t'i manipuluar. Ju jeni njohur, besoj, me listat për kandidat për deputet të dy partive të mëdha, flasim dhe përqendrohemi tek Durrësi, sigurisht tek qarku Durrësi. Si ju duken, ç'mendim keni? Sa kohë ndërkombëtarët, dhe veçanërisht ambasadori amerikane, vazhdon të ngre si problem të madh përfaqësimin, pra njerëzit që janë përfaqësuar në listat për deputet, mendoj që dhe besoj, siç e besojmë të gjithë, që ka një problem të madh me këta individ, me këta njerëz. Kjo është përgjegjësi morale e pastaj e çdo partie për kandidatët që ka dhe duhet të jetë një sinjal dhe një këmban zgjimi për elektoratin. Ndërkohë, partitë mëdha duket se kanë filluar fushatën, kur le të themi bindja demokratike në këtë këndvështrim është një hap prapa. Është një zgjedhje apo është kaq që ngadalë bindja demokratike në marrjen e vendimeve për të filluar qoftë edhe fushatë? Nëse ka një gjë që vërtet duhet të përmirësojmë dhe të shpejtojmë, është organizimi. Nuk ka që neglizhencë, pra ne brënda për brënda ne jemi organizuar, jemi munduar të jemi të qartë, kemi qënë të parë që kemi plotësuar edhe listat, nuk kemi lënë listën për orën 12 natës, pra brënda për brënda nesh ne jemi organizuar dhe po mundohemi realisht të kapim ritmet. Ndoshta mediatikisht kemi qënë një hamë parë, por dua të theksoj që të gjithë kandidatët e lindjes janë njerëz që punojnë, kanë aktivitetin e tyre, punët e tyre dhe mundohen të bëjnë mirë në momentin e duhur atë që kanë për të bërë. Pra nuk kemi makineri mbrapa që të merren me propagandën, me prezantimet, por nuk është neglizhencë. Parimisht ne jemi organizuar brënda nesh, jemi marrë me gjetjen dhe zgjedhjen e kandidatëve. Secili prej nesh në fushën e vet është profesionist dhe ka punë të tjera për të bërë, nuk kemi mbrapa një makineri që të ngrejë në këmbë apo të jetë shumë aktive në rrjetet sociale, por kjo nuk duhet të jetë një justifikim absolutisht. Nga ana tjetër, nuk është kaq e lehtë të gjesh njerëz që i afrohen bindjes demokratike, jo sepse nuk na mbështesin, pra me zë, me veprime na mbështesin, por që të ekspozohen në vetë të parë, shumë njerëz kanë qenë titubant. Pra, për arsye të presionit që vjen nga jashtë, për arsye të skepticizmit, ndjehemi shumë prej tyre ndjehen të marginalizuar, ajo ideja e ekspertëve të politikës që partitë e vogla asnjëherë nuk ja dalin, ky sistem nuk ndryshon, e ka provuar X-i, e ka provuar Y-i. Pranojmë, ja pranojmë botës ndryshimin, pra nxjerrim në çdo diskutim del Macron, Tsipras, Beppe Grillo, por në Shqipëri nuk duket sikur nuk mund të funksionojë. Dhe kjo është njëra nga arsyet që njerëzit mezi ekspozohen në vetë të parë, mezi dalin në vetë të parë. Çfarë mendimi keni ju për vetë vendosjen, me që përmendët këto ndryshime në vende të ndryshme të Evropës, në qendra po themi, ndërkohë që jemi shumë pranë Shqipërisë, thjesht për Kosovën? Unë mendoj që Kosova vazhdon të na japi leksione demokracie, edhe pse është një shtet shumë herë më i ri se sa Shqipëria. Vetëvendosja është një fitore shumë e madhe për njerëzit që besojnë në ndryshimin. E vlerësoj jashtëzakonisht Albin Kurtin, por edhe Osmanin si një figurë femërore që ka ditur të evidentohet në një ambient maskilist të fortë. Jemi shumë larg Kosovës. Një fushatë agresive apo një fushatë e paqme? Cilin do të zgjidhni ju për t'i ofruar atyre që pritet t'ju votojnë me 25 prill? Një fushatë bindëse. Dhe bindëse e mendoj duke u prezantuar me emra, duke shtyllat kryesore të bindjes demokratike pikërisht këto janë. Pra, prezantimi i kandidatëve pa rekorde kriminale, pa lidhje në korrupsion, jemi të parët që
duam që lista e kandidatëve tanë të kalojë në institucionet përkase për të bërë filtrimin e nëse këta njerëz kanë punuar me ish sigurimin e shtetit apo jo. Pra transparencë, njerëz me integritet dhe njerëz që kanë dhënë vlerat dhe kontributet e tyre në fushat ku janë. Pra një fushat bindëse. Bindja Demokratike është një parti që në fillesën e saj ka pasur le të themi akuzat të ndryshme, qoftë edhe për faktin që është shitur, qoftë edhe për faktin se ka ardhur si një propozim në thonjë sa i kryeministrit Rama. Çfarë pjesë të elektoratit do të kërkojë Bindja Demokratike në këtë fushat? Teza që Bindja Demokratike është e shitur në fakt është një manipulim i shumtuar, i përdorur në favor të palëve që e përdorin. Bindja Demokratike nuk është diversion, por është një ide, është një projekt, dhe si i tillë ka kohë dhe punë për të kristalizuar. Nuk mendojmë se votat tona do të dobësojnë elektoratin e majt apo elektoratin e djathtë, por besojmë se votat tona do të vinë pikërisht nga ata njerëz që nuk e gjejnë veten te asnjëri prej elektorateve. Vinë nga ata njerëz që refuzojnë të dalin të votojnë. Nga momenti që kam shpallur kandidaturën, kam pasur realisht shumë mesazhe, ku më thonë, nuk kisha ndërmend të votoja, por do dal të votoj këtë herë. Pra nuk kanë pse të trëmben, se po thyejmë pjesët e njërit apo tjetër të elektorat. Edhe nëse do vinë nga elektoratet saktuara, do të thotë që janë njerëz që nuk shohin dhe nuk e gjejnë veten në këtë lloj grupimi. Pra mund të ketë socialistë që janë të lodhur nga përdorimi, nga buzqeshja e ngrirë kundrejt shefit, nga servilizmi për të mbajtur një vend pune, mund të jenë demokrat që nuk e shohin veten të përfaqësuar në manipulimet e shëmtuara që bëhen me koalicionet. Pra, pse duhet të indignohemi kaq shumë që Bindja Demokratike del si një forcë më vete dhe nuk indignohemi për aleancën që na e shesin për natyrale ndërmjet LSI-s dhe PD-s? Pra, më duket më natyrale një grupim që del me një ide të vetën që hidhet në luftë me mjetet dhe mundësit që ka duke prezentuar me emra dhe mbi emra kandidatët dhe nuk na duket, nuk habitemi, po lakohet kaq shumë edhe një qeveri ndërmjet dy bigve. Kjo nuk na skandalizon, por sulmohet Bindja që parimisht duhet jetë e vogël, po do të thotë që është e vogël këtë pikë përderisa njerëzit kanë frikë apo grupet mjetet të mëdha kanë frikë nga kjo lëvizje. Një parti që në rastin më të mirë të mundshëm mund të fitojë një numër deputetësh, por jo të mjaftueshëm për të qeverisur. Do të thotë kjo që Bindja do të shkojë drejt një koalicioni pas zgjedhor? Ne jemi koherent që bërja e qeverisë është një hap shumë i madh dhe nuk aspirojmë. Do të ishte paradoks dhe do të ishte jo realist për ne. E rëndësishme, Bindja Demokratike ka disa objektivat veta dhe rëndësishme është që në këtë fushat dhe në këtë zgjedhje ne të realizojmë objektivat tona duke u përfaqësuar denjësisht. Por vendimet pas zgjedhore, patjetër gjitha mundësit janë të hapura, pra çdo parti politike mendoj se bën më të mirën për të përfaqësuar dhe për të çuar zërin e vet në institucionet përkatëse. Cilat janë pritshmëritë tuaja nga këtë zgjedhje? E theksova dhe më parë, kjo është situatë shumë e ndërlikuar, do luftohet për çdo votë në të gjitha drejtimet. Personalisht jam me këmbë në tokë, nuk mendoj se do bëjmë revolucion, por mendoj që do kemi një pjesë të rëndësishme të mirë, një pjesë shumë të mirë të elektoratit. A ndërlikon në fushatën dhe sigurisht pjesëmarrjen në zgjedhje fakti që ju përfaqësoni një figurë femërore? Unëroj që kjo tjetë plus dhe uroj që të mos manipulohet dhe të abuzohet me figurat femërore. Rasti me fundit i denigrimit të figurës femërore nga kryeministri është rast shumë i shëmtuar. Në opinion tim është një bullizëm i pastër, jo vetëm ndaj femërës, po edhe ndaj kandidatëve të tjerë, dhe mendoj që është sistemi që e ka lejuar që një kryeminist e një vendi të bëjë një fushat duke denigruar personat fizikisht apo duke manipuluar qëndrimet e tyre, sinqerisht e shoh si një zile për elektoratin. Duhet reagojnë sepse mund tjetë se cili prej nesh në atë pozicion.
Cilat janë arsyet që duhet ju votojnë ju në 25 prill? Të gjitha ato arsye që i kanë bërë të mos votojnë deri më sot. Arsyeja e parë pra është transparenca, qëndrueshmëria, të qenurit profesionist në punën që bëjnë me përgjegjësi të plotë. Pra marrja e përgjegjësive dhe të shkuarit deri në fund. Personalisht dua ta theksoj këtë se të më ka mbetur në mendje fakti që të shosh deri në fund një detyrë. Më ka mbetur në mendje ai fëmija gjatë fushatës së parë 2 vjetëve, ka qenë një fëmijë që më kërkoi rrugë, pra më pyeti a do na bësh rrugën. Është një nga ato ide në mendje që nuk e heq dot. Pra realizimi atij premtimi për këtë fëmijë apo edhe i gjërave bazike njerëzit tuan është një nga motivet. Besoj që duhet i shtu njerëzit të mendojnë. A ju pengojnë ndryshimet që janë bërë në sistemin zgjedhor së fundmi? Ndryshimet në sistemin zgjedhor janë bërë pikërisht për të penguar, mendoj, çdo zë ndryshe nga 2 apo 3 partitë e mëdha në lojë. Dhe kjo tregon paksa frikë. Pra secili ka kryer komfort zonën e vet dhe mundohet të pengojë çdo gjë ndryshe. Nuk na shqetëson për sa kohë jemi vënë në lojë, jemi vënë në luftë dhe patjetër që do shkojmë deri në fund. Nëse pas këtyre zgjedhjeve ju do të ishit një deputete në kuvendin e Shqipërisë, cili do të ishte fjalimi i parë që do të mbanit në foltorën e kuvendit? Së pari do të falenderoja të gjithë ata që besuan në këtë projekt. Të jemi sinqert, nuk e kam menduar. Nuk e kam menduar dhe më kap të papregatitur. Por padyshim do të ishte një falënderim për ata që kanë besuar dhe një premtim konkret për hapat që do bëjmë më pas, për mënyrën se si do përfaqësoj zërin e grupeve të caktuara të interesit që do mbështeten tek unë. Një nga idetë më të panegocueshme me veten që kam është takimi real me elektoratin. Pra, marrja e problemeve direkt nga baza. Më mirë një biznesmene apo një politikane? Një bizneswoman në këtë rast. Deri tani në profesionin tim kam modestisht them që kam realizuar pritshmëritë e mia dhe pritshmëritë e njerëzve që kanë besuar tek unë. Politika është shumë e vështirë, veçanërisht në ambientin shqiptar, por është një sfidë e bukur sepse është diçka e re, diçka që më frymëzon dhe kërkoj të arrij ato ideale që unë kam në mendjen time. Ndoshta Shqipëria nuk është vendi perfekt për të pasur ideale, por ka edhe njerëz që i kanë dhe duan t'i çojnë në fund. Njeriu duhet të jetojë edhe për ca ideale, përveç llogaritjeve të thjeshta dhe të përditshme të mbijetesës. Së fundi, një mesazh për të gjithë ata që ndjekin në këtë moment. Së pari, falenderoj paraprakisht në besimin që do m'japin, uroj që të ketë sa më shumë njerëz që t'i bashkohen partive të reja përgjithsisht, pra idesë së re dhe veçanërisht të bindjes demokratike, uroj që në këto ditë të fushatës njerëzit të gjejnë një motiv për të zgjuar, për të gjetur, për të pozicionuar dhe për të shkuar te kutia e votimit.